Aleksandr Vučić, duket se nuk do ta ketë leje të bëj për vete perëndimin me anë të litiumit që kanë në toka serbe, qytetarët e qytetit të Valjevos u ngritën në protesta kundër minierës së litiumit. Mira, e qytetarë protestuan kundër marrëveshjes arritur me Serbisë dhe Gjermanisë, e cila i parapriu një takimi mes kancelarit gjerman Olaf Scholz dhe presidentit të Serbisë Aleksandr Vučić në Beograd. Ata janë mbledhur në mënyrë spontane pa pjesëmarrje në partive politike, ndërsa u organizuan përmes rrjeteve sociale. Nova RS shkruan se qeveria serbe duhet të shqetësohet sepse ky fenomen rrezikon të prek tër Serbinë, ndërsa nesër do të protestohet në Loznicë. Protesta në Valjev ishte një befasi për shumë njerëz, pa shumë zhurmë dhe njoftime në mesin e muajit korrik, sezonit të pushimeve dhe temperaturave rekorde. Qytetarët u mblodhën dhe dërguan një mesazh shumë të qartë: nuk do të ketë minier litiumi që rrezikon të kërcënojë edhe qytetin e tyre. Bodo Weber, analist politik dhe bashkëpunëtor i lartë i Këshillit për politikat e demokratizimit në Berlin, në një intervistë për Danas, tha se Serbia nuk ka kapacitet të garantojë sigurinë mjedisore në këto miniera. Së pari problemi objektivi terenit në rajonin e Jadarit, ujrat nëntoksore e tjerë, nënkupton një situatë gjeologjike për cilën ekspertët pojnë se është pothuajse e pamundur të shmanget ndotja gjatë shfrytëzimit. Së dyti, fakti i thjeshtë se është e pamundur të zbatohen asnjë standard në një vend ku nuk ka shtet ligjor apo demokraci, por korrupsion sistematik, tha ai. I një mendimi të ngjashëm është edhe Josip Juratovic, deputeti i Bundestagut gjerman, i cili tha se Gjermania dhe Bashkimi Evropian mund të garantojnë standardet e minierave të litiumit në Serbi. Unë jam i mendimin se çështja kryesore në Serbi nuk është nëse litiumi do të nxirret në Serbi apo jo, por nëse institucionet serbe janë mjaft të forta për të mbikëqyrur ato standarde. Prandaj është e nevojshme që populli i Serbisë, si të gjithë popujt e tjerë të Ballkanit Perëndimor, në fund të kuptojë se manipulimi i emocioneve kombëtare e liderët kombëtar është problemi kryesor i situatës në cilën ndodhen, tha Juratovic. Kujtojmë se gjatë vizitës së fundit të kancelarit gjerman në kryeqytetin serb, u nënshkrua një memorandum mirëkuptimi midis BE-s dhe Serbisë për një partneritet strategjik për lëndët e para të qëndrueshme, i cili është një preludi i hapjes së një miniere litiumi në Serbi.